Nga 20 burgje që janë në vendin ton, 10 prej tyre nuk plotësojnë kushtet më minimale për të mbajtur të dënuar dhe të paraburgosur. Ministri Drejtësis Ulsi Manja bëri me dije se këto vende të vuajtjes së dënimit, të cilat janë të trashëguar nga komunizmi, do të mbyllen në vijim, por 2 prej tyre, i Burrelit dhe i Tepelenës, pritet të kthehen në muze për shkak të historisë së tyre tragjike të para viteve 90. Deklaratat u bën në ceremoninë e prezantimit të flotës së re të automjeteve të burgjeve. Vitin e fundit realizuam me sukses duke mbyllur 4 institucionet të ekzekutimit të vendimeve penale. Do të mbyllim 10 burgje të trashëguara nga koha e komunizmit. Disa prej tyre, si burgu i Burrelit dhe ai i Tepelenës, do të vlerësohen për të shndruar në vende memorie. Planet për vitet 2024-2030 janë për ndërtimin e 5 burgjeve të tjerë, të cilet mendohet se do të kenë një kapacitet prej rreth 2520 vendesh. Kemi vendosur objektiva të qartë për ndërtimin e institucioneve të reja, me kapacitet shumë më të madh se ato ekzistuese dhe duke përmirësuar kushtet e vuajtjes së dënimit për personat e dënuar, ku vëmendjet posaçme do t'i dedikohet institucionit të ekzekutimit të vendimeve penale ku trajtohen gratë. Ambasadori Britanisë së Madhe në Tiranë Alastair King Smith i pranishëm në ceremoni, bëri me dije se vitin e ardhshëm do të vinë në Shqipëri për të kryer dënimin nga vendi i tij rreth 200 shqiptar të dënuar atje. Në mënyrë që 200 të burgosë shqiptar të kthehen në 2 vitet e ardhshme për të përfunduar në dënimin më pranë familjes në Shqipëri. Policia dhe forcët tona kufitare po kryejnë operacione të përbashkëta dhe ne së bashku po ndalim bandët e organizuara kriminale dhe trafikantët. Drejtorisë përgjithshme të burgjeve i shtohen në total 95 mjete, mes të cilave për transport të punonjësve, të të dënuarve, autoambulanca e më gjerë. 39 prej tyre janë nga buxheti i shtetit, ndërsa pjesa tjetër nga donatorët. Në këtë donacion, 37 minibus janë dhuruar nga Britania e Madhe.